Dhimbja kokës mund të prek praktikisht çdo njeri në një moment të caktuar të jetës. Neurologu Memli Haxhishabani thotë se kokdhimbja është një simptom që në vetë mbërthen sëmundje të ndryshme. Kokdhimbjet zakonisht shkaktohen prej vetë kokdhimbja shkaktohet prej strukturave të cilat gjenden në cipat e trurit, në nervat sensitiv apo në int ose venat e gjakut. Kokdhëmbjet zakonisht në bazë të simptomatologjisë dhe klinikës ndohen në kokdhëmbje esenciale ose primare, ku në to bën pjesë migrena, hemikrania, kloster, kokdhëmbjet, si dhe të tjerat që janë simptomatike, të cilat këto simptomatike përqes një rrezikshmëri më të madhe, sepse janë pasojë një sëmundje bazë. Ekzistojnë lloje të ndryshme të kokdhimbjes, se migrena është njëra prej tyre. Zakonisht faza prodromale fillon pacienti është labil, është i emocionuar ose ka eufori ose ka depresion. Pastaj fillon të ketë të dëgjoj irna, të rrit irna të ndryshme, pastaj fillon faza e aurës. Faza aurës mund të filloj me formë të ndryqimeve në njërën sy, ndryqime të cilat shpërndohen prej mesit në periferi. Nga njëherë, këto mund të japim pacientit edhe amauroz. Pastaj mund të jetë faza e kokdhëmbjes. Kjo faza e kokdhëmbjes zakonisht zgjat 4 deri në 72 orë. Në këtë situatë shumë e rëndësishme që të kuptohet saktë nëse pacienti po vuan nga migrena. Zakonisht duhet të mirret anamneza bashkë me shenjat klinike. Mirë po, ka rëndësi shumë të madhe trashëgimia dhe anamneza familjare, sepse janë familjet që kanë predispozita gjenetike për migrenë. Mirë po, të këto familje shpesher hoset edhe për dispozita për epilepsi. E por, e dyta, duhet mbost shenjat klinike të pacienti. Shenjat klinike, si që i thamë, do më thonë, fillon me gjysmën e ftyrës, zakonisht e cila përhapet prej syrit, edhe me të gjitha fazat për cilëse, me fotofobi, me hiperemi, me dhëmbje, do më thonë pulsive. Por ka disa ushqime specifike që provokojnë këtë sëmundje, thot neurologu Haxhishabani. Djathrat, verat, alkoholi, pastaj duhani, pagjumësia, tek kështat zonët, zakonisht rallohet kjo. Ma rall është shfaqet migrenat, ndërsa tek pas mëjnë pauzës, këto kokdhëmbjet mujnë më shpeshtu për qatë prajullë. Doktori gjithashtu potencon se migrena zakonisht atakon edhe moshat e reja. Migrena zakonisht atakon moshat e reja, zakonisht 20 deri në 40 vjeç. Në qoftë se janë përmi 40 vjeç, atyre duhet më hulumtu diçka tjetër, se nuk është mbytje migrena. Po ashtu është më rëndësi se zakonisht migrena mund të ketë një atak ose dy atak mërëna javës. Edhe kjo mund të përcjellet në çdo muaj. Çdo atak i cili është më shpesh se kjo nuk është migrenë. Për një shërim të migrenës janë dy forma, shprehe doktori. Një shërim të migrenës, do më thonë, duhet të kemi dy forma. Është forma mjekimit në fazë akute dhe forma tjetër është e preventive së migrenës. Faza akute zakonisht mirret me ergotamina, me triptona, pastaj bëhet me analgjetik dhe me lëngje, edhe me antiemetik. Mirë po, shërimi më i mirë është për ndalimi i tyre. Zakonisht në qoftë se një pacient i kohë shumë të shpesh të këto edhe i përsëriten mërëna mujtë shpesh të ato që të migrenës, vetë një zgjidhje është të parandalohet.
pra ndërlimi i këtyre bëhet me medikamente. Zakonisht, këto trajtime bëhen disa mujore, 6 muj, 8-6 muj. Pacientët me migren duhet të jenë të kujdesshëm në stilin e jetesës, sepse si sëmundje është e trajtueshme, thotaj.